Ky është një qen i veçan, që nuk mund të gjendet në çdo vend të botës. Ai është i ndaluar në shumë vende për shkak të natyrës së tij agresive dhe të rrezikshme. Qeni është një kafshë e egër që ka qenë gjithmonë i lidhur me njeriu. Por ka qenë që janë të rrezikshëm për njerëzit dhe për këtë arsye janë ndaluar në shumë vende të botës. Ky qen, i quajtur pitbull, është i famshëm për agresivitetin e tij. Ai është i aftë të sulmojë pa paralajmërim dhe ka një forcë shumë të madhe. Pitbulls janë të famshëm për forcën e tyre të madhe dhe aftësinë për të bërë dëme të mëdha. Ata kanë një reputacion për të qenë agresiv dhe të pakontrollueshëm. Shumë vende kanë ndaluar mbajtjen e këtyre qenve për shkak të natyrës së tyre të rrezikshme. Në këto vende është ndaluar që të mbahen pitbulls. Pitbulls janë qenë që kërkojnë një trajtim të veçantë. Ata kërkojnë një pronar që është i aftë të kontrollojë forcën dhe agresivitetin e tyre. Nëse pitbulls nuk trajtohen siç duhet, ata mund të bëhen shumë të rrezikshëm. Ata mund të sulmojnë pa paralajmërim dhe të bëjnë dëme të mëdha. Pronarët e pitbulls duhet të jenë shumë të kujdesshëm. Ata duhet të jenë të gatshëm të investojnë kohë dhe përpjekje në trajtimin e qenit të tyre. Pitbulls janë qenë që kërkojnë shumë kujdes dhe kohë. Ata kërkojnë një pronar që është i gatshëm të investojnë në trajtimin e tyre. Pitbulls janë qenë që nuk janë për çdo njeri. Ata janë për njerëzit që janë të gatshëm të investojnë kohë dhe përpjekje në trajtimin e tyre. Nëse pitbulls nuk trajtohen siç duhet, ata mund të bëhen shumë të rrezikshëm. Ata mund të sulmojnë njerëzit pa paralajmërim. Për këtë arsye, shumë vende kanë ndaluar pitbulls. Ata nuk duan të rrezikojnë sigurinë e qytetarëve të tyre. Por çfarë mund të bëhet për pitbulls? A ka një mënyrë për të trajtuar këto qenë në mënyrë të sigurt? E vërteta është se pitbulls mund të jenë qenë shumë të dashur nëse trajtohen siç duhet. Ata kanë nevojë për një pronar që është i gatshëm të investojë në trajtimin e tyre. Një pronar i aftë mund të kontrollojë pitbullin dhe ta bëjë atë një qen i qetë dhe i lumtur. Por ky pronar duhet të jetë i gatshëm të investojë kohë dhe përpjekje. Pitbulls kanë nevojë për një pronar që është i gatshëm të punojë me ta. Ata kanë nevojë për një pronar që është i gatshëm të mësojë se si të kontrollojë agresivitetin e tyre. Nëse pitbulls trajtohen siç duhet, ata mund të bëhen qen të mrekullueshëm. Ata mund të jenë qen të qetë dhe të lumtur. Por kjo kërkon një pronar që është i gatshëm të punojë me ta. Kjo kërkon një pronar që është i gatshëm të mësojë dhe të punojë me ta. Pitbulls janë qen që kanë nevojë për një pronar të veçantë. Ata kanë nevojë për një pronar që është i gatshëm të investojë kohë dhe përpjekje. Nëse pitbulls trajtohen siç duhet, ata mund të bëhen shok të mrekullueshëm. Ata mund të jenë qen të dashur dhe të qetë. Por kjo kërkon një pronar të veçantë. Kjo kërkon një pronar që është i gatshëm të punojë me ta. Në përfundim, pitbulls janë qenë që kanë nevojë për një trajtim të veçantë. Ata janë qenë që kanë nevojë për një pronar të veçantë. Por nëse trajtohen siç duhet, pitbulls mund të jenë qenë shumë të dashur. Ata mund të jenë qenë të qetë dhe të lumtur. Kjo është çështja me pitbulls. Ata janë qenë që kanë nevojë për një trajtim të veçantë dhe për një pronar të veçantë. Por nëse këto kushte plotësohen, pitbulls mund të jenë qenë të mrekullueshëm. Ata mund të jenë shok të mrekullueshëm dhe qenë të dashur. Prandaj, nëse jeni i gatshëm të investoni kohë dhe përpjekje, pitbulls mund të jenë qenë për ju. Por nëse nuk jeni, atëherë pitbulls nuk janë qenë për ju. Ky është mesazhi që duhet të marrim nga pitbulls. Ata janë qenë që kanë nevojë për një trajtim të veçantë dhe për një pronar të veçantë. Dhe nëse këto kushte plotësohen, pitbulls mund të jenë qenë të mrekullueshëm. Ata mund të jenë shok të mrekullueshëm dhe qenë të dashur. Por nëse këto kushte nuk plotësohen, pitbulls mund të jenë shumë të rrezikshëm. Ata mund të jenë qenë që sulmojnë njerëzit pa paralajmërim. Prandaj, kjo është çështja me pitbulls. Ata janë qenë që kanë nevojë për një trajtim të veçantë dhe për një pronar të veçantë. Dhe nëse këto kushte plotësohen, ata mund të jenë qenë të mrekullueshëm. Por nëse nuk plotësohen, ata mund të jenë shumë të rrezikshëm. Kjo është çështja me pitbulls. Kjo është pjesa e vështirë dhe e rrezikshme e pitbulls.